Selam aleikum, special për Sabën nga Dyqanxhiku. Ju kisha lutur gjithë me bo veti amin që Allahu t'i fton prindët e Sabës dhe Sabën musafirët e tij në Qabe. E ki bo një dua për Sabën, Për loçkamanin ton me sindrom Down nga Dyqanxhiku, i cili është i dashuri i këtë xhematit Shkupit. Saba. Saba, Saba. Allah. Shumë pata qef, po caktimi i Allahut këtë që pak me mundal rrugëtimi i tij, po inshallah e lus Allahun, Allahu t'ja shëron prind edhe Amen. t'jetë edhe ky me prind musafir. Shumë T'jetë video, një delegacion i Allahut. Shumë videon e mirë pas që bo. Jam Atje, mundu me nderu. Atje në Meke të konë Po, kjo? po, në Meke të konë, po. Mashallah. Momente, vetëm këtë foto e kam ngjit, a duaja kon, do më thonë gjatë momentit, më se e krym namazin e drekës edhe u desh me. Saba, loçka. Edhe pse këto luti i kam bo shpirtnisht pa më thonë njeri. Pa, Do më po. thonë, tjetër është kur ta porosit, thot më ba dua, a tjetër është kur vetë e ban dua, edhe nuk, unë e thjesht nuk i kam bo duat për klikime, kam bo duat që me thonë njerëzit amin. S'ka nevojë më arsyetu kërkujt, Po, Allah se e di. njerëzit e shumë A, dua ne gjykojnë, publike. ne gjykojnë ato. Gjykimi, ju mundi E di me Allah. para gjyku, e Po. gjykimi është në dorë të Allahut azza wa Po. jall.